Çfarë parashikon kodi penal për të gjithë këta persona që marrin guximin dhe shantazhojnë të tjerët në rrjetet sociale? Kodi penal ka disa vepra penale, në fakt që prekin drejt për drejt ose tërthora zikto vepra që konsumohen në rrjetet sociale. Vepra më kryesore dhe tipike është përndjekja që mban të ngacmimeve, kërcënimeve, u shkaktohet gjendje ankthi. Përndjekja në rrjetet sociale po përndjekja në rrjetet sociale që mban të veprimeve, postimeve, ngacmimeve, mund të hapin adresa falso, janë disa metodika që i kryen personat në rrjetet sociale, mund të hapin ndaj familjarëve të tyre, mund të publikojnë forma të ndryshme të ofendimeve ndaj tyre, me foton e tyre, me ofendime ndaj tyre, me etiketime jo të hijshme, dhe këto janë referuar si përndjekje, pasi personi tjetër i shkaktojnë ndjen ankthi, frike, pasigurie, jo vetëm atij, po edhe personave të tjerë të familjes, dhe këto janë kategorizuar në përndjekje. Gjithashtu ka edhe një vepër tjetër penale që është falsifikimi kompjuterik. Falsifikimi kompjuterik ka të bëjë kryesisht me krimin e profileve të rreme, pra për t'i paraqitur si autentike, me emrin e tyre, me foton e tyre që postojnë emrin e tyre, mund bëjnë edhe ato që përmenda pak më lart, pra edhe pjesën e ofenduese dhe denigruese dhe i paraqisin si autentike dhe kanë një marrë dënimi, përndjekja ka një marrë dënimi nga 4 nga 6 muaj deri në 4 vite, kur kryhet në rrethana specifike që bëhet nga bashorti, zbashorti i dashur së personit që ka pasur lidhje shpirtërore, shtohet dënimi me 1/3 dhe kur kryhet ndaj të miturve, ndaj që janë viktima të miturit ose gratë shtatzëna, kanë një marrë dënimi më të lartë që shtohet edhe 1/2 e këtij dënimi që sapo përmenda 4 deri në 6 muaj, i shtohet si dënim më i lartë. Ndërsa për sa i përket falsifikimit kompjuterik, ka një marrë dënimi që shkon nga 6 muaj deri në 6 vite burgim në bazë të pasojës që ka sjellë kjo vepër penale. Gjithashtu ka edhe në konvertrimin tim, pa. Pra duke qenë se ka edhe persona që duke nisi një komunikim normal, kret normal, kret të rrjedhshëm, pastaj kërkojnë foto kryesisht me gjininë femërore dhe më pas të foto i përdorin për t'i shantazhuar ta persona për të kërkuar favore monetare, pra i kanosin deri në atë fazë saqë u marrin edhe pasurinë e tyre monetare. Edhe kjo duhet cilësuar në mendimin tim, është kanosje dhe shtëngim për dhënje pasurie në mënyrë të padrejtë dhe nuk cilësohet më vetëm për ndjekje apo falsifikim kompjuterik, por kalon edhe një vepër tjetër penale. Dhe kjo ka një marrë dënimi relativisht të lartë, është një marrë dënimi 2 deri në 8 vite si vepër penale, kur bëhet me qëllim përfitimin e pasurisë së tjetrit, dhe kur kjo vepër penale, pra siç po flasim për shantazhin, presionin, sjell në pasojë në shkaktimin e vetvrasjes, ka edhe një nen që është shkaktimi i vetvrasjes që është dënohet nga 3 deri në 7 vite. Pra këto janë pak a shumë të gjitha dispozitat e kodit penal që dënojnë ose sankcionojnë më saktë këto lloj vepra penale që kryen në rrjetet sociale. Ka pasur për të pasur në gjykatë raste që i drejtohen? Ka raste të vazhdueshme të tilla, siç ka dhe raste që janë të sakta dhe përndiqen, ka dhe raste që abuzohet në fakt në këto raste që mund t'i quajmë përndjekje ose falsifikime kompjuterike dhe në thelb nuk janë përndjekje ose falsifikime kompjuterike, por thjesht kanë tendencën për ta denoncuar. Gjithsesi ndërgjegjësimi për të shkuar drejt organeve të policisë, drejt organit prokurorisë për hetimin e këtyre rasteve është mjaft është një rast, është gjithsesi mjaft frytëzonës që e frenon si fenomen. Në fakt e ul edhe ndërgjegjësimi i popullatës për denoncuar, e ul si fenomen.